ku që zinë shënojnë fitoren e dytë europiane në historinë e klubit, mbrëm mundën 2-0 Krakovjen e Polonis në takimin e parë të raundit të parë eliminator të Liga Europas. Shkëndia shkëlqeu në stadiumin Filipi i dytë, që për fat të keq për dallim nga e kaluara nuk ishte shumë shikueshmërinë e pritur, me tifozat që munguan në këtë ndeshje historike. Bindshëm më të mirën të kuqezinjve në kupat europiane. Ballistat në element për 90 minuta duke vijuar të jenë lojtari 12 i ekipit. Ndeshja nis me një kanosje të fortë të juniorit që shkon për pak mbi port, ndërsa në anën tjetër portieri Zahov shpëton rast të pastër kur futbollisti kundërshtar u gjeti vetmuar para portës. Shkëndia administronte lojën për mrekulli duke lënë iniciativën kundërshtarit, ndërsa ngadalë merrte frenat e lojës për të thënë atë që kishin të thoshin. Ishte minuta e 41 kur kuqezin të fitojnë faul para zonës. Situatë standard pre ku shkëndia ka disa lojtarë që din të rezikojnë, mirë po kasaj radhe në mënu i kishte diçka tjetër. Skeme bukur e lojtarve me Hasanin që vazhdon për Ibrahimin, dërsa sulmuesi me një të djathë maksimalisht precize, sjell dëlirë në tribuna dhe e përsi për shkëndien. Në pjesën e dytë, brazilianit junior ishte afër të shënoj për 2-0, kur lëviz bukur në zonën kundrështare. Mirë po e djathta e fortit ti godet vetëm pjesën e jashtme të rjetës. Këtu braziliani ishte i pafat, mirë po kjo mundësi do t'ishte vetëm paralajmërimi asaj që do t'pason të më vonë. Ishte minuta e 68, kur kapiteni Ferhan Hasani sjell spektakl duke bërë lëmsh dy futbolist kundrështar, ndërsa në vazhdim asisti në zonë ditjet nga junior që përcjell topin në rjet për 2-0 dhe fest të zakont nga i me shqiponjë. Shkëndia këtu hodhi në gjunjë rivalin, ndërsa vetëm fati sportiv bëri që rezultatit të mbete vetëm 2-0. Ibrahimi lëshon një preth nga gjuajtja e lirë që ndalet me shumë mend nga Sadomierski, ndërsa pak më vonë junior kishte edhe një mundësi tjetër për të realizuar. Mirë po shpëton mrekullisht Sandomierski. Në fund festa ishte e tëra kuqezi me shkëndien që merë rezultat shumë pozitiv para ndeshjes së kthimit pas 7 ditëve në Krakov të Polonisë.